Qëllohet me armje lokal në Kamëz, ngjarja ndodhi në orën 5 të mëngjesit të së shtunës, në hyrje të bulevardit Donald Trump. Fatmirësisht nga të shtonat, nuk ka të lënduar në njerëz, pasi biznesi ishte i mbyllur. U thyen xhamat e vetratës së jashtme. ABC News mëson se lokali është në pronësi të Astrit Lamit. Prej vitesh, biznesin ja kishte lënë me qirata afërmit të tij, Ndriçim Mullhaj. Ata u morën në pyetje nga grupi hetimor për të sqaruar rrethanat e ngjarjes, si dhe për të identifikuar autorin. Pronari i lokalit ka deklaruar në polici se nuk ka konflikte me njëri, por dyshimet ai ngre se sulmi me armë mund të jetë bërë për shkak të konkurrencës në biznes. Sipas policisë, ngjarja mund të ketë ndodhur për shkak të ndonjë konflikti të mundshëm të pronarit ose qiraxhiut. Si pistë të dytë, hetuesit janë përqendruar në atë që autori mund të ketë ngatruar objektiv. Për të identifikuar autorin, policia sekuestroi kamerat e bizneseve përreth zonës. Mësohet se nga pamjet vjet re një person i veshur me rroba të zeza, që afrohet pranë lokalit me një mini skuter dhe pasi qëllon me armë, largohet menjëherë prej andej. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.